Bashkëpunimi i saj i fundit ishte topless me reperin agonomika, cili përmbante skena nudo, ku shumë prej nesh na ngjallën dyshime se çfarë ka ndodhur me jetën private të këtyre dy artistëve. Vjen në privesën të këngëtare Afrodita Dreshaj për të na shpalosur më shumë detaje si erdhi deri tek bashkëpunimi me agonomikën, e kujt ishte ideja për ato skena nudo, edhe disa gjëra të tjera. A vazhdon Afrodita Dreshaj të jetë ende në lidhje e kuptojmë bashkë nga ajo. Erdhi nga Amerika vetëm për të realizuar këtë këngë e këtë klip, i cili sapo u publikua filluan fjalë nga më të ndryshme duke stërmbushur lajmet roz. Faktikisht teksti ka ne të ndryshuar gjatë gjithë kohës, kështu që nuk ka qenë bash. Do me thamë, topless ka qenë topless, po nuk ka qenë gjithë teksti e kemi ndryshuar së bashkut, duke më ndojë që të abim sa ma hatë, të abim një kangë më ndryshë, si të që nështë dhe vetë vera, pak më nëzet, të abim pak përshësi publikut. Nuk e di, them të vërtetin se si ka ardhur te agoni, e në fakt blerë e ka zgjedhur, kishte edhe shok të vetin. Dhe kënga u pëlqeu për të dy, prej të dyve. Vendosëm të ndryshëm edhe pak më shumë tekstin, të jemi përshtatshëm të dy palet, edhe doli topless. Ky është i dyti bashkëpunim me reper kosovar, pas këngës me Lumi Bi. Klipi këngës topless është provokues dhe le hapësirë për imagjinat. Afrodita Agoni në pjesën e sipërme të trupit shfaqen të zhveshur, diçka e re për një bashkëpunim shqiptar. Do me thëmë, kemi qenë në studio me Blerën, një natë, se zakonisht punët e mira bëhen mbas dite këtu. Edhe po vendosim se si ta bëjmë një tekst, edhe Blerën, me qenë se ka rënë dashuri, shkoj me njëherë me një të topless. Me qenë se kënga, vetë kënga e donë të një reper. Me nduëm kë reper, edhe Blerës i rëndër me në Agoni, dhe ja kam lëndur Blerës, që i besoj shumë, edhe e vendosi, erdhen në dëgjën këngën, një pëllqyë shumë, edhe pse jo, bashkëpunim, zakonisht bashkëpunimet janë më të bukura. Kohëve të fundit është bërë pjesë se cilit projekt të krijohet thurje në rrjetet sociale me emrin e këngës ose të këngëtarëve. Te kënga e dyshës është AA Topless. Çfarë nën kupton? Hashtag është dashme qenë topless, po kishte një problem në Instagram se kishin bllokuar topless, me qenë se kush e di se çka kanë postuar aty. Edhe thashun çat bëjmë, se njerëzit po bënshin hashtag topless, edhe mendova thash AA për Lagoni topless. Edhe tani që po hyj aty dhe po shoh, është një gjë e bukur se kam marr mesazhe nga shumë njerëz, nga shumë trim, nga shumë fëmijë, që më vjen shumë mirë që ka pëlqyer, ka pas normal edhe kritika, janë çdo herë mirë të ardhur edhe ato. Sot unë kam kritika, kur shoh një videoklip, mirë apo bukur apo keq. Por në shtjesë të showbizit. Afrodita tash një kohë është në lidhje me hokejistin Jakob Kendall, si u doka ti videoklipi fundit i të dashurës. Kam pas reagimet mira, fillimisht nga familja ime, pastaj i dashuri është definitivisht okej me çdo punë që bëj unë, e ka pëlqyer shumë, e ka ndjerë dhe e vetë, e ka ripost, ta shumë hot, baby, you look so hot, thank you baby. Edhe diçka tjetër, topless la vend për thashë thëme nga më të ndryshmet, duke përfshirë këtu edhe ndarë në reperit agonomika nga bashkëshortja, gjithë të cilin a e mohoj. Por si reagoja për dita kur akuzua që ajo ishte shkaktarja për këtë ngjarje? Unë definitivisht tu nuk kam qatë plasë, sepse momentin që kemi fillur një bashkëpunim, ka qenë profesionalisht. A janë shëmartuar, unë jam e lidhur, e kemi vendosë në punën e klipet, a i ka pas produksionin e vetë, unë me produksionin të jemi të Blerës, duhet një pjesë provokuese se vetë kënga është ashtu, nuk ka lidhje fare, nuk e di se si ka nërë deri këtë këto thashe theme, unë e di që klipin është bërë me, dhe me thonë, mendimin dhe dëshirën e ti dhe timen, pa kur një farë mendimit të keqë, absolutikisht, asë të jemi të paret, asë të fundit janë bërë, dhe me thonë, klipe dhe më të ndryshme unë. Ka që ditë të temë për këtë pjesën. Ish Miss Kosova 2011, pavarësisht të thashë themeve që prodhoi kohës së fundit, po vazhdon të reflektoj lumturinë e saj për krah të dashurit. Ajo gjatë gjithë verës do tjetë e pranishme në Kosovë e Shqipëri, shtatori do të gjemi një tjetër këngë të publikuar.